Duke nisur që nga kjo javë, fillojmë kështu një rubrikë të re. Është rubrika e librave, në fakt është propozimi ynë i çdo jave për një libër të ri. Një libër me cilin mund të kaloni, duke qenë se po vjen edhe fundjava, jemi në prag të fundjavës, mund të kaloni shumë bukur fundjavën në shoqërinë e një libri. Do të sillim një larmi librash, qoftë libra për fëmijë, qoftë libra për të rinj apo edhe për të rritur. Do të përpiqemi të zgjidhim librat më të fundit, por do të përzgjidhim natyrisht edhe ata më interesant. Fëmijët sot përballen me një sër fenomenesh të cilat nuk i kuptojnë. Dhe prindrit janë ata që pyesin të parët. Disa prej fenomeneve më negative me të cilat përballen shoqëritë të ndryshme sot, jo vetëm shoqëria shqiptare, është edhe diskriminimi apo edhe racizmi. Ndaj kemi zgjedhur Tahar Benjolou, i cili është një autor francez, mjaft i vlerësuar me disa çmime ndërkombëtare, madje ka qenë kandidat për çmimin Nobel në letërsi, dhe libri që kemi zgjedhur, Racizmi i shpjeguar vajzësime, është përkthyer në më shumë se 25 gjuhë dhe ka ardhur në shqip nga shtëpia botuese Albas nën përkthimin e Micho Guberrës. Do t'ju lexoj një përmbledhje shumë të shkurtër, me shpresën natyrisht për ta bërë sa më interesante dhe intrigues këtë libër. Më thuaj babi se çfarë është racizmi? Është pyetja e çiltër dhe sinqertë e vajzës së tij që ka qenë dhe shtysa kryesore e autorit për ta shkruar këtë libër. Autori niset nga parimi se lufta kundër racizmit fillon së pari me edukimin. Mund të edukosh fëmijë, jo të rritur. Njeriu nuk lind racist, por bëhet. Këtë përpiqet t'i shpjegojë autori vajzës së tij, Meriemes, e cila gjatë një manifestimi kundër një projekt ligji për emigracionin e pyeti pikërisht për racizmin. Libri është në formën e një bashkëbisedimi që u përgjigjet pyetjeve kurështare të një fëmije. Më shumë se 10 vjet pas këtij bashkëbisedimi me të bijën, autori i bën të njohura këto këmbime mendimesh me fëmijë nga gjithë bota, të cilët ai vazhdon t'i takoj. Benjolou ka krijuar një dialog unik dhe bindës, në cilin ai shpjegon me një gjuhë të thjeshtë koncepte të vështira si ghetto, gjenocid, skllavëri, antisemitizëm, ksenofobi e të tjerë. Sepse së bashku konstatojmë se racizmi jo vetëm nuk është sprapsur, por është bërë i zakonshëm. Madje, në disa raste, është thelluar. Ne përpiqemi të kuptojmë forma të reja të shfaqjes së tij. Rritja antisemitizmit dhe islamofobisë apo diskriminimet. Duke folur haptazi dhe sinqerisht për këtë çështje universale, baba dhe bi na kujtojnë se fëmijët janë tejet kurështar dhe plot pyetje, ndërsa përpiqen të përballen me një botë që shpesh është konfuze dhe kërcënuese. Ky libër tregon se sa e rëndësishme është që ne t'i lejojmë fëmijët tanë të flasin edhe të bëjnë pyetje. Fëmijët duhet kuptojnë se racizmi është dukuri universale dhe që ne mund të mësojmë nga përvoja e njerëzve të tjerë, në vende të tjera për t'u marrë me probleme të ngjashme në vendin tonë. Ky libër natyrisht u drejtohet fëmijëve që nuk kanë ende paragjykime dhe duan të kuptojnë, por u drejtohet edhe prindërve, mësuesve apo edhe edukatorëve. Botimi i këtij libri është një hap i vogël në një udhëtim shumë të gjatë në një botë pa racizëm. Ai përpiqet të ndihmojë në krijimin e kushteve në të cilat racizmi dhe të gjitha format e tjera të diskriminimit nuk do të jenë në gjendje të rënjosen në asnjë vend në botë. Ishte thjesht një përmbledhje kjo që sapo ju lexova për të futur pak në botën e racizmit, shpjeguar vajzësime nga Tahar Benjolou, që siç thash vjen i përkthyer nga Micho Guberra, një libër mjaft interesant që u shërben mësuesve, prindërve në radhë të parë, por edhe vetë fëmijëve apo adoleshentëve, për t'i shpjeguar fenomene me cilat mund të përballen, por edhe fenomene të cilat do duhet t'i dinë mirë përpara se t'i luftojnë ato, siç është racizmi në këtë rast. Ishte gjithçka për rubrikën e kësaj të premte. Natyrisht, të premten tjetër do të vinë me një tjetër libër, me një tjetër sugjerim, me një tjetër autor.